verifikimi i qëndrimeve të faktorit shqiptar ka sjellë në Tiranë parlamentarët e Kuvendit të Kosovës. Kryetari i këtij kuvendi, akademiku Idriz Ajeti, i shoqëruar nga parlamentarë të tjerë, ndërta dhe kryetari i grupit negociator akademiku Femi Agani, zhvilluan sot një sër bisedimesh në parlamentin shqiptar. Në takimet me kryeparlamentarin Gjinushi, kryetarin e Komisionit të Politikës së Jashtme Godo, si dhe grupin parlamentar socialist dhe atë demokrat, delegacioni i parlamentit të Kosovës ka theksuar domosdoshmërinë e krijimit të një grupi të ri negociator. Ky grup do të përfaqësojë edhe mendimin e përbashkët të gjitha forcave politike si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri në mbledhjen e grupit të kontaktit që do të zhvillohet ditën e premte në Austri. Në bisedimet dypalëshe të ditës së sotme, nuk pati divergjenca, por vetëm dallime mbi vlerësimet e faktorëve diplomatik dhe atyre ushtarak. Ky grup do të përfaqësojë edhe mendimin e përbashkët të gjitha forcave politike si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri në mbledhjen e grupit të kontaktit që do të zhvillohet ditën e premte në Austri. Në bisedimet dypalëshe të ditës së sotme, nuk pati divergjenca, por vetëm dallime mbi vlerësimet e faktorëve diplomatik dhe atyre ushtarak. Ndërkohë, ja se si janë prononcuar krerët e dy parlamenteve, Skënder Gjinushi dhe Idriz Ajeti, lidhur me këtë hap drejt një qëndrimi të përbashkët politik. Bashkohemi gjithë shqiptarët, me një zë të veprojmë të kjo ishte kryesorja. Nëse arrijmë këtë do të jetë shumë mirë. Përndryshe kemi mbaruar pothuajse substanca shqiptare do të fiket. Nëse nuk bashkohemi. Është sidomosdoshëm kontakti direkt. Kjo është e reja. Ndonë se Kosova ndonë kushtet vështira dhe homologët tanë, kolegët tanë nuk e kanë të letë të gjvendose në këtë situatë. Me idha të, me qënë se tashmën e shpresojmë që do shkohet drejt negociatave, sepse komuniteti nuk mund pajtohet me vazhdimin e konfliktit, a i ka rritur pikën e ngopjes, tashmë Kosova është këtër në një Bosnjë dytë, nuk mund thuhet më që zdo lejohet Bosnjë dytë e tjere tjere. Tani duhet përdor të njëjtat metoda si në Bosnjë. Lidhimisht kjo flet për negociata të vështira. Komuniteti ndërkombëtar vetë është unik, madje do të thosha që shpesh ata mungesën e unitetit brenda tyre kërkojnë të adresojnë të shqiptarët. Po sot, pas takimit me kreun e qeverisë shqiptare Pandeli Majko, është prononcuar edhe një prej figurave më të njohurat politikës kosovare, Veton Suroj. Është arritur një konsenzus i rrallë në Shqipëri rreth çështjes së Kosovës, do thotë ekziston një zëshmëri e partive politike të shprehura në parlament dhe një aktivitet në adritim. Pozicionet e arshme janë arritja e një konsenzusi brenda forcave politike dhe ushtarake kosovare për një ekip negociator,